Mbrëmë të nderuar teleshikues, erdhëm në emisionin e ditës premte, si çdo të premte ora 20:21, nga unë Fation Softa, Alo Policia Siguria në Fokus. Sot kemi një temë e cila ka pasur një shqetësim publik lidhur me një video që ka qarkulluar me disa gra iraniane, ku kjo video ka pasur një impakt, po themi, të qytetarët, dhe këto janë rreziqe hibride, është incident i izoluar apo është një sinjal alarmi. Kam sot në panel Nora Malej, mirëmbrëma, mirë se erdhët, ish zëvendës ministre e arsimit, politikane dhe pedagoge. Ervin Karanja, mirëmbrëma, mirë se erdhët, ish prokuror, avokat. Mirëmbrëma, përshëndetje. Eksena Qirici, psikologe klinike, mirëmbrëma, mirë se erdhët në emision. Dhe gazetarin Dylber Balla e kemi online. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në emision zoti Balla. Mirëmbrëma Fation, faleminderit, mirëmbrëma dhe të ftuarve në studio. Po nisim nga ju si gazetar lidhur me lajmin që qarkulloi në këto mediat sociale, sepse ajo ka pasur shumë impakt, ka pasur një shqetësim deri në momentin kur policia e shtetit e merr dhe bën një hetim ku bën të shoqërimin e tyre. Në fakt si ndodhi, si ishte kjo ngjarje? Dhe kush është reagimi i policisë shtetit lidhur me këtë ngjarje? Po Fation, faleminderit. Atëherë historia ka nisur fiks një javë më parë, të premten e kaluar. Kemi 2 video që janë shpërndarë në rrjetet sociale. Sigurisht që edhe ju dhe çdo kush e di mjaft mirë që në momentin që diçka qarkullon në rrjetet sociale bëhet edhe më njëherë virale, aq më tepër kur bëhet fjalë për fëmijët, për kalamajt, ngjeshmëria është më e madhe. Njëra video pra është shpërndar ditën e premtet, e dyta ditën e hënë, njëra në periferi të Tiranës, tjetra në bulevardin e Ri, pra ku shfaqeshin 2 gratë mbuluara me shami, ku në fakt në video nuk është se shfaqen fëmijë për të konsideruar që mund të kishte një rrezik ose një rrëmbim, sikur është interpretuar në media. Kjo ka qenë një fije mjaft e hollë midis informimit e disinformimit, në fakt ka anuar nga kjo e dyta, edhe pse ndjeshmëria është mjaft e lartë dhe çdo sinjal duhet vlerësuar. Por policia në fakt ka reaguar për këtë ngjarje pas videos së dytë dhe gati 3 ditë me vonesë për të bërë sqarimin. Sipas policisë, nga hetimet pra që ka shoqëruar edhe 2 gratë që rezultojnë se janë iraniane, pjesëtarët e komunitetit të Mekut, të Mujahedinëve që janë në Manz, edhe sipas policisë nga hetimet nuk ka rezultuar që këto shtetaset të kenë kryer veprime të kundralishme ndaj të midrujve, dhe sipas policisë pra nuk ekziston asnjë rrezik për fëmijët. Por ajo që ka sjell këtë situatë Fation më shumë se sa duket sikur ndoshta, pra gjithmonë jemi në kuadrin e dyshimeve, mund të jemi edhe tek një sponsorizim për disinformim, për situatën ku ndodhemi, rrethana gjeopolitike dhe për iranianët në Shqipëri. Pra referuar raporteve që ne kemi me Iranin, mbyllja e ambasadës, sulmet kibernetike, shpallja si shtet sponsorizues të terrorizmit që ndodhen pra edhe në muajt e fundit. Kjo solli përfshi këtu dhe luftën mes grupeve këtyre, pra regjimi për kampin e Mekut në Tiranë, pra për t'i nxjerrë në pa ndoshta si problem, edhe për të prishur edhe harmoninë këtu, sepse nuk është se kemi dëgjuar më parë që këto, pra kjo kategori, ky komunitet, ky grup ketë krijuar probleme, edhe aq më tepër që kishim dëgjuar që në Shqipëri kemi pasur edhe rrëmbime të fëmijëve. I fundit dhe më i bujshmi ka qenë ai, në mos gaboj, Bleona Matës. Pra e gjitha kjo pra ka qenë një fije e hollë që ka ndarë mes informimit dhe disinformimit, siç e thashë pak më lart, ndoshta edhe për shkak të klikimeve, ka anuar nga kjo e dyta, por edhe për shkak se policia nuk është se doli me njëherë me një reagim, me një deklarat, pra për t'i vënë fre dhe për ta mbyllur si kapitull me njëherë, për e la, ndoshta edhe për shkak të verifikimeve që zjatën 2-3 ditë. Pra duke e tjerë më shumë këtë. Kjo është ajo që kisha për momentin Fation, nëse keni diçka më shumë. Si ishte reagimi i policisë? Çfarë deklarate bëri policia? Sepse mos gaboj që zëvendës shefi i antiterrorit.
Policia konkretisht deklaroi që nga hetimet që pra me iniciativë të saj nuk ka rezultuar që këto shtetase, pra 2 gratë iraniane, pjesëtarët e komunitetit të Mekut, të kenë kryer veprime të kundralishme ndaj të miturve. Gjithashtu policia garanton se në këtë rast pra nuk ekziston asnjë rrezik për sigurinë e të miturve. Pra referimet ndoshta ju e dini më mirë që procedurat vazhdojnë, por për policinë duket sikur të paktën publikisht ky është një kapitull i mbyllur në këtë rast. Pra, ndoshta nuk e di çfarë mund dalë më tej në vënjim nga hetimet, por sikur duke edhe nga pamjet që të gjithë i kanë parë, nuk është se pranë këtyre 2 shtetasve, pra grave iraniane, të mbuluara me shamin, ndoshta këtu i hedh kjo ka shërbyer më shumë edhe për t'i hedhur benzinë zjarrit dhe misterit, aq më tepër dhe duke lidhur më pas edhe titujt bombastik, misteri në Tiranë, furgoni kuq. Gjithsesi, kur bëhet fjalë për fëmijët, çdo panik mund të jetë është i legjitimuar për të verifikuar, por në këtë rast mendoj që ishte diçka e tepërt dhe ndoshta nuk përjashtohet që të ketë sponsorizuar edhe për ndoshta një konflikt artificial me komunitetin aty, për shkak të rrethanave ku ndodhemi gjeopolitike. Faleminderit, do jemi përsëri në kontakt për të vazhduar bisedën tonë, por ajo çfarë tërhoqi vëmendjen dhe diskutimet e para nuk flitej për gra iraniane, flitej për atë furgonin dhe një grua e veshur me atë uniform, pastaj ka pasur edhe njoftime të tjera, pastaj është diskutuar që është folur në gjuhë huaj dhe kryesisht në anglisht dhe pastaj ka dalë që nga verifikimet që mund të jenë gra iraniane, gjë që u verifikua dhe nga policia e shtetit, pasi ata u shoqëruan në komisariatin e policisë, janë marrë pyetje lidhur me motivet e asaj të situate në cilën ata janë gjetur mbi bazën e kësaj video, dhe sqarimet pastaj kanë qenë nga policia e shtetit, por sigurisht që jemi në një situatë ku mundësia e sulmeve hibride apo shqetësimeve të dhëna qoftë edhe në mes njoftimit të ambasadës amerikane ka përforcuar, po themi, këtë lloj shqetësimi që kryesisht kanë pasur prindrit për fëmijët e tyre. Por pavarësisht nga kjo, situata është e tillë që ne nuk duam që të shkojmë për ta forcuar këtë gjë, por ne duam vetëm ta qetësojmë publikun dhe më shumë ta orientojmë që nuk ka vend për panik, por sidoqoftë masat dhe kujdesi ndaj fëmijëve është patjetër bazik, është jetike dhe shumë e rëndësishme. Prandaj sot u ndaj studion me 3 ekspertë nga më të mirët të 3 fushave, të cilët patjetër do dim ta interpretojmë këtë ngjarje në mënyrë të tillë që të vlejë si një mësim dhe një kamban alarmi për institucionet shtetërore çfarë duhet bëjmë për parandalimin, jo për ngjarjen kur të ndodhin ngjarje të tilla. Zonja Malaj, ju keni qenë zonës ministre e arsimit dhe politikane gjithashtu dhe keni qenë dhe vazhdoni të jeni një aktiviste e mirë që nuk rreshni duke folur sidomos për elementet e edukimit dhe njëkohësisht dhe të përkujdesit që duhet kemi ndaj fëmijëve. A janë fëmijët sot përgatitur për situata të tilla? Sa është arsimi edukus? Sa ndikon sistemi arsimor lidhur me moshat dhe nga cilat mosha duhet të fillojë kjo përkujdesje? Që të mos vim situata të tilla dhe të mësojmë, nuk është frikë të themi atyre për çfarë nuk duhet bëjnë dhe për çfarë nuk duhet joshen nga të huajt, pavarësisht se mund të jenë në gjuhën angleze apo në gjuhën shqiptare. Së pari Fatjon, dua t'ju falenderoj për emisionin dhe misionin që keni marrë përsipër, për të përcaktuar dhe për të garantuar sigurinë në fokus, si një nevojë domosdoshme e drejtë kushtetuese e qytetarëve të Shqipërisë, dhe njëkohësisht për t'i bërë së bashku të gjithë institucionet, qoftë politikbërshe, qoftë ekzekutive, qoftë media, qoftë organet e gjyqësorit apo të policisë apo të marrëdhënieve ndërpersonale, siç është psikologu, punonjësi social, shërbimet e ndryshme që janë në shërbim të qytetarit, të kthehen në vëmendjen e tyre. Duhet kuptojmë që sot jetojmë në një kohë ku informacioni, kaosi, paniku, frikrat dhe ngjarjet e ndryshme të cilat percepitojnë shumë shpejt për arsye të vetë ngjarjeve ku jetojmë, të kohës ku jetojmë, të luftrave që po ndodhin, të informacioneve të ndara në rrugë të drejtë apo në rrugë të drejtë, informacioneve që mund të quhen të klasifikuara apo informacione që mund të krijojnë panik, krijon një lloj paqartësie dhe në momentin e parë kur shfaqen në rrjetet sociale, ato bëhen virale jo vetëm nga të rriturit, por bëhen virale edhe nga fëmijët. Që do të thotë,
Impakti i parë i një goditje të një informacioni, me dashje, pa dashje, rastësor apo jo, është një impakt që godet shumë fort dhe ka valën e alertit, pra të gjendjes, jashtëzakonisht shumë të madhe dhe kjo tregon një lloj dëmtimi që i bëhet komuniteteve dhe sidomos komunitetit prindëror, komunitetit të mësuesve dhe pastaj fëmijëve të cilët e marrin si larmë pa e kuptuar dhe mund ta gëlltisin duke e quajtur si një gjë të zakonshme dhe duke ulur dhe duke krijuar një lloj apatie. E dyta që është shumë e rëndësishme, duhet kuptojmë që mbas çdo informacioni fshihet një strategji, që mund të jetë strategji marketimi, që mund të jetë strategji frikrash, që mund të jetë strategji për të rritur sigurinë apo për të mos rritur sigurinë, por që mund të krijojë edhe situata të cilat krijojnë ngërçe të ndryshme dhe duhet që organet ligjvënëse, ligjzbatuese apo ato që merren me përgjegjësinë e sigurisë së qytetarit, duhet të reagojnë jo vetëm në kohë, por duhet të reagojnë me profesionalizëm dhe duhet të reagojnë në atë mënyrë që ataku i panikut dhe frikrat mos kthehen në fenomene, por të quhen si një ngjarje sporadike, e cila ka ardhur me kujdesi, pa kujdesi apo me të gjitha analizat që mund të bëhen, por që shoqëria jonë është e garantuar sepse filtri, siguria dhe standardi është gjithmonë i rritur. E treta që është shumë e rëndësishme, flasim për qenie njerëzore dhe për impaktin që ajo ka në shoqëri. Qenia njerëzore është një qenie që mëson gjatë gjithë jetës dhe informohet gjatë gjithë jetës. Mënyra se si ne orientojmë, për shembull, ju e mbani mend shumë mirë, kur ran tërmetet apo kur ndodhi Covidi, të gjitha shkollat morën masat që gjatë kohës së tërmeteve të fillonin të mësonin se si fëmijët duhet të sigurohen, të mësojnë dhe të ruajnë, qoftë edhe në mjediset e klasave, dhe aty u punua shumë me psikologët e shkollës, me punonjësit social, me mësuesit dhe me prindrit, madje u mendua që të krijoheshin dhe kurrikula të veçanta, të cilat shërbejnë në atë që quhet aftësimi për jetën. Duke qenë se aftësimi për jetën është domosdoshmëria e zhvillimit të një formimi jo vetëm akademik, por edhe praktik të fëmijës, duhet kuptojmë që kjo ngjarje na bën të rishikojmë gjithçka që ndodh midis nesh. Pra, ne kemi siguri, por pasiguria është mbrapa. Ne kemi standard, por standardi kur provohet, shikohet, siç ishte rasti i djegjes së pallatit Djetkatësh, që i bëri të gjithë njerëzit të rimblidhen dhe njëherë duke filluar nga pushteti te prokuroria, te policia, ke qeveria, që të shikojnë çfarë ka ndodhur, një gjë që nuk është mirë, cila ka qenë situata e pasigurisë ose e një incidenti që mund të quhet edhe banal, po që krijon një kaos kaq të madh dhe krijon një tragjedi mentale, se nuk është vetëm fizike, por njerëzit duke marrë këtë informacion fillojnë e shpërndajnë në mënyrë shumë të shpejtë, se duhet të kuptojmë nga studimet sociologjike që informacioni i keq është informacioni më i parë që shkon dhe që ndikon jashtëzakonisht shumë ke njerëzit dhe krijon atë mas që quhet, kur e merr informacionin e keq, së pari ti mpjesh, krijon pirje, mbas mpirjes ti reagon në mënyrë agresive dhe pastaj ti fillon të mendosh dhe ta procedosh apo ta procesosh në mendjen tënde çfarë ka ndodhur. Pra të gjitha këto hapin disa hallka shumë të mëdha, të cilat lidhen me atë zinxhirin i cili lidh të gjitha fijet me njëra tjetrën. Kur themi që shoqëria duhet të jetë një shoqëri fleksibël, ku marrëdhëniet në komunitet, me marrëdhëniet e policimit në komunitet, me marrëdhëniet e raportit të institucioneve, me marrëdhëniet e procesit të edukimit, por edhe të qasjes së mënyrës së edukimit. Me marrëdhëniet gjithmonë kemi thënë që policinë duhet ta kthejmë në miqësore, që të jetë pjesë jo e frikës vetëm të qytetari, por edhe e mbështetësit të qytetari, se ka lindur për të zbatuar nevojat e rregulloreve, ka lindur për të bërë përpara ndëshkimit tërheqjen e vëmendjes dhe ka lindur për të krijuar masën e sigurisë më të madhe në mënyrë që raporti i individit me shoqërinë dhe me institucionet dhe me detyrimet që ka të jetë sa më i sigurt dhe më standardizues. Kjo ngjarje, e cila vazhdoi në 3 ditë, pra ka një javë sot dhe merr vëmendje, na tregon që Shqipëria është një vend ku është hapur dhe sot ke qytetar shqiptar, po dhe shumë të huaj, madje mund të thuash nëse ti ecën në rrugë dëgjon që 1 në 3 apo në 4 apo në 6 qytetar flet në gjuhë të huaj dhe janë nga kombësi të ndryshme, tregon që ndonse ne
jemi jo popullat e madhe në një mënyrë apo në një tjetër, e njohim njëri tjetrin, sidomos në zonat periurbane apo urbane, se në Tirana shumë e madhe, po në zonat e tjera, në qytetet e tjera, njerëzit kanë ndjeshmëri të jashtëzakonshme. Fakti që kjo video u bë videoja më virale, e shikuar dhe komentuar, tregon që shkalla e sigurisë kene është prioritare dhe do një vëmendje të jashtëzakonshme. Okej, falenderoj shumë. Zoti Karanja, ka pasur disa ngjarje, në fakt ka një lloj të drejtë qytetare që shqetësohet sepse vim si dhe lloj disa ngjarjeve. Për shembull, ato që videot që u bën virale dhe në mediat italiane, kur tendenca për të rrëmbyer fëmijë u kthye në një frikë për çdo qytetar që ka fëmijë, ka një për kambesa, që i çon shkollë apo dalin nganjëherë të lozën me fëmijët. E dyta është kjo ngjarje që tham, por edhe ngjarje ndryshme që kanë ndodhur kryesisht në shkolla, të cilët her pas here vrasje, krime të ndryshme, dhuna midis tyre, apo ngjarje të tjera akte terroriste që kanë ndodhur në shkolla të tjera, në Shtetet Bashkuara, në Çeki dhe vende të tjera. Prandaj ka një ndjeshmëri ke shkollat, qoftë edhe për një video e cila nuk paraqiti një fëmijë, por u tha që ata donin të komunikonin midis fëmijët. Unë duhet dija kufiri që është midis dyshimit dhe veprës penale. Për shembull, në cilin rast të dyshimi bëhet vepër penale? Për shembull, në rastin konkret, nëse do të kishim një komunikim, do të përbënte kjo vepër penale, apo do të ishte thjesht një alert dhe një lloj siklete që mund të kishin për sigurinë e fëmijëve? Tash kemi dy shtete të huaja, domethënë pavarësisht situatës politike, ne merremi me rastin konkret, domethënë e shohim objektivisht. Pra, në parim, domethënë dy shtete të huaja, domethënë nga video që kemi parë nuk shohim në të mitur, por personi që ka hedhur shiko po komunikonte me të mitur, video që vënë dhe atë para. Si rregull, me fëmijët e mitur, qoftë i huaj, qoftë dhe shqiptar, se të mos ta marrim që janë të huaj, për shkakun që themi janë dy shtete të huaja nga situata politike, po edhe dy shqiptare. Çfarë do që komunikon me të miturit, i mituri është i mitur. Dhe prindit kanë drejtë të shqetësohen për një fëmijë të mitur. Ti s'mund të komunikosh, ata kanë rrethin e kufizuar të personave, ose komunikon me personat të moshës ti, ose me pedagogët, janë të pa autorizuar. Në sa pash nga anja jashtme, se kemi pa dhënat, por nuk shohim në element në një vepër penale. Pra në një vepër të cilët mund të janë vepra penale që klasifikohen në fushën ndaj të miturve. Pra janë vepra penale në fushën e ndaj të miturve. Megjithatë rasti do hetohet, domethënë është pavarësisht se u thash rasti mbyllur, nuk është rasti mbyllur, çështja penale, domethënë rasti, fakti. Pra se ky është fakt, do hetohet ka apo jo fakti nëse ka çfarë ka ndodhur. Fakti është çuar në Prokurorinë e Rrethit Tiranë për veprime të mëtejshme. Mund të gjenden ndoshta edhe të miturit, se sot nga pamjet filmike të rrugëve, mund të gjenden edhe të miturit, çfarë i ka thënë, sepse kjo është vetëm fillimi. Pra edhe pamjet e miturit, çfarë kanë komunikuar, pse kanë komunikuar me këta të mitur, cili është qëllimi, domethënë pra është diçka komplekse. Pra dhe është prokuroria që do dali me një vendim fund. Por duhen pyetur dhe të miturit, pra të miturit, sepse të miturit mbi 7-8 vjeç paktën pavarësisht se dëshmimtar nuk është dëshmia, psikologja mund të më korrigjojë ndoshta, por nga praktika që kemi, më jep një version për ngjarjen, që më triti kjo teta, më thaj diçka. Pra dhe ne të marrim vesh se çka kanë ndodhur. Pra, të mos ta kapim ngjarjen që ishin dy shtetase iraniane, por edhe shtetas shqiptar po të jetë. I mitri ka mbrojtje të veçantë. As çdo i rritur nuk ka pse t'i afrohet për qoftë i huaj, qoftë shqiptar. Pra të pyetet dhe të miturit dhe dalin në mënyrë qartë që t'jemi korrekt dhe me ata familjarët e dy fëmijëve të mitur, se çka kanë dashur që të takojnë drejt, hetimi që të zgjidh. Por me pamjen e jashtme, pra sa e shohim nga jashtë, kaq sa kemi parë, se mund të ketë edhe sot më pas, domethënë ose më mbrapa, se nuk kanë personit që e ka filmuar, se fakti që kjo shtetase iraniane ka vënë letrën para, tregon që kjo ka dashur çeve dhe ka pa personin që po e filmonte. Pra si logjik e ka vënë para. Po dhe qëndrimi pranë një furgoni deri nuk është se shkoi për të pyetur si ka për çështje miqësore. Domethënë ka një dyshim, por deri në këtë fazë domethënë duhet provohet pse ke lënë derën hapur, pse komunikon me fëmijët, domethënë kjo është pak a shumë se nuk është normale, kuptimin. Nuk është një situatë. Domethënë para kush kanë qenë fëmijët duhet verifikohet. Pra nga jashtë që të jemi korrekt për publikun, nuk shohim element në një vepër penale. Por të verifikohet, duhet dalin motivi, qëllimi,
që të dalim me një përfundim sakt, që të mos edhe aludojmë, se edhe aludimin nga herë ose ngritjet e frive. Do të thonë ngritja e versioneve të padrejta dëmtojnë qoftë komunitetet përkatëse, por edhe vetë një person, se mund të ishe i shtetë se shqiptare, dhe po t'i dilte emri asaj, çfarë do t'i të fëmijët që afrosh, do japësh sqarime, se fëmija ka mbrojtje të veçantë, qoftë me konventën për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, qoftë edhe me ligjet e brendshme. Pra fëmija ka mbrojtje të veçantë, qoftë siguria fizike, komunikimi me personat, kujdestarët e fëmijëve janë prindit. Pra fëmijët është prindi ai që drejton fëmin në kuptimin e asaj. Të presim organet e ndjekjes penale në përfundimin e ngjarjes, çka kanë dashur këta të komunikojnë, çfarë kanë dashur, ndoshta kanë dashur edhe të përcjellin në një, domethënë, një mesazh, kuptimin mesazh të përgjithshëm. Pra ne nuk e dim për shëtimin që do ta sqarojmë. Do të thotë që edhe para disa ditësh ka pasur dhe një operacion të policisë shtetit, kryesisht të Durrësit, për disa persona të cilët shpërndanin në shkolla karamele, të cilët kishin lëndë narkotike. Në gjitha këto kryen dhe shkojnë tek ajo gjë që ne shqetësohemi. Po sa janë të prirur fëmijët që të ofrohen ndaj njerëzve të panjohur? A mund të manipulohen? Sa mund të manipulohen? Sa raste keni që ju keni në trajtim? Dhe a mund të kenë këto pasoja pastaj në trëmbën në fëmijët, mund të trëmbën pasoja tek ana psikologjike, tek ana e ngarkesës emocionale që ato marrin? Është e vërtetë që kryesisht të gjitha qëllimet dashakeqe synojnë kryesisht fëmijët, sepse ka një lloj lehtësie për t'u afruar fëmijëve. Dhe pikërisht për këtë arsye, kjo është dhe çështja e frikës, pse ndërtohet kjo lloj frike. Sepse nëse duam të krijojmë panik në kulturën tonë, e krijojmë shumë lehtë. Shkolla sot po diskutohet në shumë kontekste. Dhe një nga elementet është çështja e sigurisë. Kjo në vetvete duke u diskutuar rast pas rasti, që jo domosdoshmërisht çdo rast mund të bëj një problem madhor, pra mund të jetë një rast i izoluar. Po ndjes për ndërprerjen, meqense më bën shenjë për të kaluar në një spot publicitar, kthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit Alo Policia, Siguria në Fokus. Pas pak shihemi në pjesën e dytë. U kthyen përsëri në pjesën e dytë të emisionit Alo Policia, Siguria në Fokus. Tema që po trajtojmë, që edhe debat ndërkohë që ishte spot publicitar ishim duke vazhduar, është siguria fëmijëve dhe është dhe rreziqet hibride. Ishim me zonën Qirici që po flisshim për rrezikun ndaj fëmijëve dhe rastet kur fëmijët duhet të dallojnë ose të kuptojnë kur personat panjohur i afrohen atyre dhe reagimet që mund të kenë, pasojat që mund të kenë. Sigurisht që fëmijët janë një nga arsyeja pse diskutohet, sepse kjo situatë tregon disa elemente kryesor. Janë çështja e besimit, është çështja e luftës, është çështja e makinës të cilët tregon rrëmbim dhe është çështja e fëmijëve, të cilët nëse ndodh i gjithë ky skenar krijon një kaos për shoqërinë. Përse zgjidhen fëmijët në të tilla raste? Sepse për fëmijët është e lehtë për t'u gënjur. Me të drejtë, ju përmendet dhe faktin që ka situata të ndryshme qoftë dhe në raport me substancat, të cilët fëmijët gënjehen në forma të ndryshme për të bërë pjesë e sistemit të abuzimit me substancave, për t'u qasur në mënyra të ndryshme të besimit. Dhe për më tepër, nëse fëmijët hynë në këtë lloj sistemi, për ne krijon një lloj paniku. Se në vetvete për shoqërinë tonë, çështja më e vështirë nuk është çështja e sigurisë, sesa çështja e dëmtimit të besimit. Ne kemi një video, por ajo video më shumë ka krijuar panik sesa një të dhënë të së vërtetës. Sepse
është një video e cila nuk e plotson dot ato çfarë thuhet. Pra ne nuk e njohim kontekstin në të cilën është zhvilluar dhe kjo na lë mundësi ne si shoqëri të cilën kemi vështirësi shumë të mëdha për çështjen e të besuarit në raport edhe me institucionin, po edhe me njëri tjetrin, kjo bën që ne të dalim jashtë kontekstit të videos dhe të krijojmë, të mbledhim informacione mbi faktin që Shqipëria përbën një lloj rrezik, sepse u përmblodh në këtë lloj argumentimi fakti çfarë na tregojnë vendet e huaja, rreziku për luftën dhe gjëra të ndryshme, të cilat mblidhen vetëm në një video për të krijuar një panik. Dhe me të drejtë e rëndësishme është cili është dyshimi dhe cili është fakti real mbi këtë lloj situate. Pse? Sepse e rëndësishme është të qetësojmë edhe ne si shoqëri që është vetëm një rast, mbi të cilën ne po ngrem ose po aludojmë dhe po dëmtojmë sigurinë mbi fëmijët dhe po shkojmë në një lloj ekstremiteti. Dhe për ne kjo është shumë e rëndësishme për të diskutuar. Ky rast, pra kjo video, lidhet me gjithçka tjetër? A mund të ketë një kontekst tjetër kjo video? A ka gjëra të fshehura të cilat ne nuk jemi dot kompetent të lexojmë dot nëpërmjet video? Pra të gjitha këto dyshime na japin mundësinë që të mos panikosemi dhe të mos krijojmë një lloj frike të panevojshme, sepse kjo frikë nxit që edhe fëmijët vetë të jenë konfuz, pa të kenë reagime edhe ekstreme, me një prind i cili mund të ketë vështirësitë e veta dhe mund të arrisi edhe më shumë dyshimin edhe frikën, dhe bën që kjo situatë të miksohet me një situatë tjetër dhe të na krijojë një lloj pasigurie personale. Dhe prandaj është e rëndësishme që shpesh shumë ngjarje që denoncohen në media, që shpesh janë jashtë kontekstit ose personi që i regjistron i jep një lloj kuptimi që jo domosdoshmërisht mund të jetë ashtu, të shkëputet nga siguria e përgjithshme apo nga siguria publike. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne, të cilët përpiqemi të marrim përgjegjësi në raport me fëmijët. Pra, nëse prekin fëmijët, qoftë nga konteksti pozitiv, qoftë nga konteksti negativ, fëmijët janë pjesa më e ndjeshme e një shoqërie. Nëse preket fëmia dhe në një institucion arsimor, atëherë për ne mund ta konsiderojmë veten që jemi në një lloj krize dhe nuk mund ta themi dot këtë vetëm nga një video, nëse strukturat përgjegjëse dhe nëse nuk ne krijojmë besim në strukturat përgjegjëse, e gjitha kjo nuk merr asnjë lloj kuptimi dhe asnjë lloj vlere se si ne duhet i mbrojmë fëmijët. Nëse në sistemin tonë arsimor ne nuk i përgatisim psikologjikisht fëmijët në të tilla situata, po jam dakord dhe shoh që shpesh sot përdoret më shumë telefoni se sa fëmia ndaj çdo lloj rreziku, ndaj çdo lloj të panjohuri i cili ja afrohet me një arsye apo një tjetër, por që në vetvete është i panjohur, ne nuk e përgatisim psikologjikisht fëmijën që të ditë të reagojë ndaj situatave që janë të ndryshme, të veçanta, që mund të përbëjnë një lloj rreziku. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne për të ndalur. Si të përgatisim në arsimin ton fëmijë të cilët nuk panikosen, por janë në gjendje të dallojnë situatat, të dallojnë atë të veçantën, të dallojnë rrezikun dhe se si të reagojnë në momentin pa pritur vetëm videon, por të reagojnë në strukturat të cilat ata ndodhen gjatë arsimimit. Ka qenë dhe një video tjetër e cila ka ngjallur një lloj shqetësimi qytetarëve, pra në moment që kjo ngjarje u bë më virale, u bë sepse ishin disa ngjarje të cilët janë artikuluar në diskutime me njëri tjetrin, në vetë mediave të tjera, ku ka qenë një zonë, mos gaboj, në një supermarket, që i afronte fëmijëve çokoladata apo gjëra të tjera dhe kërkonte të shoqëronte. U specifikua me një element të shëndetit mendor. Zonja nëse është zonja në fjalë, u specifikuar me një aspekt të shëndetit mendor, të cilën nuk përbënte pra problem shoqëror, por ishte një rast të cilën sepse kjo është e rëndësishme që ne ta diferencojmë. Pra çfarë është fenomen në rritje që rrezikon shoqërinë dhe çfarë është një element tjetër i shëndetit mendor që mund ta rrezikojë në mënyrë indirekte shoqërinë. Në konceptin e sigurisë, vetëm një sekond, në konceptin e sigurisë nuk ka rëndësi cili është, ka rëndësi sjellja. Dhe sjellja analizohet sepse shkon tek pasojat apo jo. Po pra dhe të rastin fjalë, u hetu dhe rezultoi që ishte kjo gruaja kishte të probleme. Dhe ky rasti tjetër do hetohet. Pse shkove te fëmijët i pyetet dhe çfarë i the? Pra do pyeten edhe fëmijët e tjerë.
sepse dhe rasti po të kemi parasysh rasti që doli në konkluzion që është kjo femra, kjo zonja. Ndoshta, dosin nuk e dim, por çka kanë dalë në media, që t'jemi dhe korrekt me njerëzit, pra doli në konkluzion që janë këto probleme. Edhe këtu duhet dilet. Pra, pse kontaktove me fëmijët, nëse ke kontaktuar, apo jo, se ne nga video s'kemi, po u pretendua që flite, të gjende fëmijët dhe këta fëmijët japin çka ka thonë. Pra edhe atë dalim sak, se s'mund dalim qytë tash që temin. Po sigur ti ke thënë një fjalë që nuk e përmban për shembull ligji, ose shkelit ligjit. Prandaj duhet fëmia i se do ta seroj, pra do jetë një jetim i plot dhe i gjithanshëm. Pra, siç e kemi jetuar shtetasin shqiptar, që doli një shtetasi shqiptare në ndjeni që janë mu, por edhe këtu të jetohet. Pra, s'është mos bëhen përjashtime për tjerë. Pra, kur flasim për nivelin më të lartë të sigurisë së qytetarit, dhe qytetari fillon që nga pensionisti deri ke fëmia. Kur flasim për sigurinë e fëmijës, që është siguri alerte, sepse fëmijët përpara ligjit nuk përballen vetë, po janë prindrit përgjegjësit e tyre, edukatorët, shkollat, institucionet, jemi ne të gjithë, pra gjithë komuniteti, kemi një lloj përgjegjshmërie, jo vetëm ligjore, por dhe humane. Çështja bëhet shumë herë më merr peshë më të madhe specifike, bëhet më virale dhe atëherë institucionet duhet dalin me kompetencën e plot dhe të thonë të vërtetat ashtu siç janë, në mënyrë që e para të mos krijohet situatë paniku, e dyta të merren masa, e treta kur shikohet që është situatë sporadike, të thuhet është sporadike, por kjo është prapë një kampan alarmi që do kujdes, e katërta duhet të ndërtohen disa mekanizma mbrojtës, qoftë duke filluar që nga fëmia, pra që ka në edukimin në parashkollor, ku ti thuhet fëmijës që ti nuk duhet t'i afrohesh asnjë të panjohuri, me çfarë do lloj motivi që ai të jep. Që do ta kenë prindrit apo shkolla? Të gjithë, shkolla, prindrit, komuniteti. Edhe komuniteti nuk mund të jetë. Kush është mosha më delikate? Më e ekspozuar? Mosha më e ekspozuar është mosha nga 9 deri në 14 vjeç, sepse është mosha e pubertetit, është paradoleshenca dhe adoleshenca. Është mosha kur fëmijët fillojnë kopjojnë. Është mosha ku prindrit nuk kanë atë akses të fortë ke fëmia. Është mosha kur prindi i thot fëmijës mos pi cigare, ndërkohë fëmia e shef prindin duke pirë. Dhe në momentin që e shef duke pirë, kërshëria dhe shoqëria dhe videot e ndryshme që shikojnë, sepse është mosha që përdor telefonin, internetin edhe të pakontrolluar, i bën ata që të bien ato që quhet rjeti i prehes së veseve pa e ditur që është vesë. Prandaj në psikologji quhet kjo mosha në thonjza e trimërisë, ku mund të bëj gjithçka se ai nuk kupton shkakun dhe pasojën, por të rriqet nga ajo, nga kurioziteti, nga padia, nga pamundësia, hera herës edhe për të bërë viral, pra si i pëlqen viraliteti, se do që të jetë në pamje dhe të duket edhe në thonjza si hero, nga ana tjetër edhe në procesin e edukimit. Dhe këtu pastaj të bëhet ai skaneri shumë i fortë për të parë çfarë origjine ka, çfarë familja është, cilët janë prindrit, çfarë roli ka luajtur prindërimi aty, cila është shkolla, çfarë roli luan shkolla, a e kemi shkollën me standarde apo rin fëmijët nga frika, a e kemi edukimin me edukim bazik ku nuk bëhet krahasimi midis meje dhe prokurorit, por ne të dy palët bashkëpunojmë, a i krijojmë shoqërinë që të jetë bashkëpunuese apo thjesht denigruese dhe denigrojmë dikë që të rrisim dikë, a japim kompetencën atij që është kompetent apo japim një të padituri, një pozicion kompetenti dhe ai në vend që i thot dorës, i thot këmbë dhe këmbës i thot dorë, po e them në gjuhën popullore. Të gjitha këto krijojnë një problem shumë të madh që quhet antikap në të menduar. I dashur miku im, ju duhet të dini që 1 në 3 veta në botë sot, apo 1 në 6 veta, për të qenë më saktë, kanë probleme me shëndetin mendor. Dhe shëndeti mendor nuk ka vetëm nivelin e moshave më të larta, po shëndeti mendor fillon që nga fëmijët. Fëmijët kanë tendencën në studion ku unë jam dhe ku më vinë për të këshilluar raportet e prindërve me fëmijët, në leksionet që japin studentët, qoftë të mësuesisë, qoftë të drejtësisë, apo qoftë të psikologjisë, arti i komunikimit dhe mënyra se si ne i qasemi njëri tjetrit është
mekanizmi më i rëndësishëm i sigurisë, i zbulimit për parfaktin, i vlerësimit për të bërë të drejtën, i sigurisë ke polici për ta ofruar dhe për ta mbështetur, dhe i bashkëpunimit me prindin për ta bërë prindin jo në bankën e të akuzuarve, po për ta bërë pjesë e zgjidhjes së problemit. Deri tani ne gjitha këto hallka i kemi të shkëputura dhe i shohim si hallka të vetmuara. Nuk mund të mos funksionojë dot, nuk funksionon dot prokuroria nëse nuk ka ndihmën e policisë, nuk ka ndihmën e prindërve, nuk ka ndihmën e psikologut për të bërë zbërtimin e plot të rastit. Nuk mund të japësh të drejtën nëse ti nuk shikon edhe atë që ka dëmtuar dhe atë që ka ndihmuar. Nuk mund të realizosh plot puzzle-in dhe të nxjerrësh vendimin e drejtë nëse ti nuk shef origjinën e familjes, mënyrën se si është formuar dhe problematikat që mbar brenda. Përmendet prokurorin, kemi prokurorin këtu. Po a ka bështetje ligjore lidhur me mbrojtjen e fëmijëve? Mos ka nevojë? Unë e di që jo. E kemi shumë të... Neve kemi rëndom gjithmonë kur shkoj gjë mirë, ja lejmë fajin ligjit. Absolutisht nuk është fajin ligjit. Madje po them ligjet shqiptare janë ligje shumë të mira në raport dhe me vendet e rajonit. Ne kemi implementuar Konventën Evropiane për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve. I vetmi problem në Shqipëri, siç po na rezulton gjithmonë dhe në gjithë shoqërinë shqiptare, duke filluar të tendet e gjithësën e po e gjëmë qa po vaki. Futja të pavëve dhe njerëzve jo kompetent në vend e punës. E kam thënë dhe njerë tjetër, një agenti i perëndimit ishe fut në Bashkimin Sovjetik. Dhe ky agent, po e runin këta të KGB-s, nuk e kapën asnjëherë. Kur ra sistemi komunist, e pyetën ta, e tha, si ka mundësi, ne e dim që je i shërbimeve tuaja, tha, se s'të kemi kap. Tha, ju s'keni kap, tha, u kam pas vetëm një qëllim në jetë time, tha. Do emroj të paaftët në poste drejtuese. Pra, detyra e këtij ishte vetëm të emronte të paaftët në vende. Dhe sot po e emrove të paaftët e ketë shkatruar. Pra, duhet bashkëpunim i organeve të qoftë organeve të ndjekjes penale, duhet bashkëpunim me policinë, me komunitetin. Pra, kemi haka të shkëputura. Ne i kemi pas këto institucione, kemi pasur dhe më përpara ka qenë Këshilli i Lagjes e të tjerë, por sot njerëzit janë ftof, janë largu, duhet funksionojnë. Pra dhe komuniteti duhet funksionojnë, të japi fjalën e vet, shkolla të japi atë të vetën, familja atë të vetën, edhe organet e ndjekjes penale. Sepse kemi gjitha ne, na vjen keq po e themi, po mushkën pa aftë. Pra, domethënë ai kanë marrë shkollën, me letra i ke perfekta njerëz, pra kur shoh si vin, shoh por kur shikon vetë dhe rezultatin e punës dhe karrierën e tyre janë dyshim, kuptimin që sjellin pasoja në mënyrën e mos funksionimit të shtetit, në daljen e konkluzioneve të gabuara, se dhe konkluzionet e gabuara, kur del që në fillim konkluzion të gabuar, dhe mbrapa them jo është shumë për shumë, sepse shteti ka seriozitet. Versioni zyrtar është versioni kryesor. Pra, prindit i besojnë fëmijës shkollës, ose te i psikolog, ose futen njerëzit me miq, futen e kotëm kot. Pra, duhen kritere, duhen që në çdo vend të futet ai që meriton. Po më përmend dhe rastin e fundit të Akshit, Daniel Shima kishte qenë shofer. Futet si shofer, s'kam gjë për shoferat, dhe shoferi ka rrezikun e vet. Po nëse plotëson kriteret, nga shoferi bëhet zvëndës drejtor, shkon. Pra ti konkurro për shofer dhe bëhesh drejtor. Do të thonë, s'ka, po, pra edhe spaku duhet ta hetoj këtë, si u bën këta njerëz, marrin i fut aty, sepse na rezulton çdo sektor shtetëror dhe në sistemin e drejtësisë janë persona caktuar të cilët kanë shkatruar sistemin e drejtësisë dhe nuk i japin njerëzve drejtësisë. Qoftë edhe në postet politike, po postet politike mund t'i thush atij, i vet pa aftë është puna ime, po ke administratën shtetërore e cilat nuk preket, në asnjë vend demokratik nuk preket. Është ajo pjesë e specialistëve që pavarësisht dyshimeve politike, specialisti është specialist. Kurse këtu ndrohet Departamenti i Administratës Publike flegjull, madje duhet nisi çështje për Departamentin e Administratës Publike, i cili ka dieni për gjithë transferimet, për shkurtimet e tjera. Pra departamenti duhet t'i ndalojë këtë. Por këto çfarë bën, ecim, hiq njerëzve ani, sepse është një fenomen i cili ndodh me efekt domino. Kjo që ndodhet, është pika fundore. Pra ne jemi ja del njëri thotë jo, s'ngacmojnë gratë, tjetri thotë jo, s'ka gjë, por tash duhet një version zyrtar. Pra çfarë u bë, kush u bë, kush janë fëmijët, çka kanë ndodhur, edhe fëmis në shtëpi babës dhe nanës, ti thosh çka ka ndodhur me fëmin tat, ka ndodhur kjo, edhe ti sqarosh. Për shumë e lehtë ndalesh në për versione, jo panik, s'është punë e panikut.
Është ngjarje, Është ka ndodhur. Ti kesh frikë për fëmin tat, po i je buta atëherë nëse s'ke fëmijë se çka kanë me fëmin tat. Ti fëmin do ta di se çka kanë. S'ka vend për panik, jam dakord, po truhesh fëmin tat. Fëmia duhet ruhet. Shikon, në drejtim të elementeve të sigurisë shkollave është bërë një progres. Janë pajisur me oficerë sigurie, kanë vendosur kamera, kanë sisteme alarmi, kanë vendosur sistemet e mbrojtjes zjarrit, kanë vendosur psikolog, punës social, pra ka një përmirësim. Por ajo që është një hallkë dobët, është një hallkë dobët, që unë dua ta them, është momenti i transportit fëmijëve nga shtëpia deri tek shkolla. Vazhdon të jetë me furgon pa identifikuar, disa me xhama të zi, nuk kanë rregulla, nuk kanë stacione të qëndrimit tyre në qytet, dalin lenjë sistemin e tek pallati me shigjeta apo dil tek kuzina dhe këto janë pika takimi. Ndërkohë që duhet të jenë stacionet, siç janë dhe stacionet e autobusit urban për qytetarët, duhet të jenë përcaktuara sepse këto e kanë edhe vendet e Bashkimit Evropian. Furgonet e tyre unë mendoj se duhet pajisen me kamera dhe duhet të ketë një sistem edukimi gjatë transportit. Edhe edukim do të thotë që të mos vendosin ato këngët që ka preferencë shoferi, por duhet të ketë vetëm foni, që duhet njoftoj arritëm tek Isenjishi, arritëm tek pallati Shigjeta etj. Dhe vendet ku hypin dhe vendet ku zbresin duhet të ketë elemente sigurisë. Pra me derën nga krahu i shkollës etj. Sepse ja si vim, kemi probleme, presim që të na dalin probleme, edhe pse po investohet në kamera inteligjente nëpër qytete, kamera inteligjente nëpër shkolla etj. Duket sikur po e blindojmë këtë vend, por ndërkohë nuk po edukojmë. A ka edukim? Mendoj që më ngacmove kur kam qenë deputete në Parlamentin Shqiptar, i them atëherë zotit Agjinasu, që ishte ministri i infrastrukturës, që duhet të bëjmë një amendim në ligjin e e lëvizjeve të mjeteve në rrugë për pikërisht dedikuar furgonave të fëmijëve që transportojnë, domethënë për fëmijët që transportojnë nga një vend në një tjetër. Kjo do fillojë që nga shoferi. Shoferi i fëmijëve që transporton fëmijë, e para duhet jetë në një moshë të caktuar, sepse kemi pas raste pedofilie skandaloze, që mund të ndodhi që xhaxhi mund ta mbaj fëmijën ke prerë dhe nuk e dim se çfarë ndodh më mbrapa, ka ndodhur raste. E dyta, duhet të jetë i përgatitur e duhet të ketë kaluar testin e psikologjisë dhe testin e mirë menaxhimit të fëmijëve, se nuk mundet, është ndryshe të jesh me qytetar të ndryshëm dhe ndryshe është në sigurinë dhe garancinë e fëmijëve, se këtë nuk po e shpikun, e ka thënë bota. E treta, duhet të jetë patjetër një mësues shoqërues për fëmijët. Ose oficeri i shkollës, pra punonjësi social i shkollës, në rastet kur kemi lëvizjen me furgon të fëmijëve. Sepse të gjitha rastet që na kanë sjell, pra brenda një furgoni, ata që kanë fëmijët në shkolla jo publike, ka ndodhur raste që ka patur edhe bulizëm, edhe dhunë, edhe situata ku unë kam qenë edhe prezent në një dy raste dhe madje kam ndërhyrë fort për të kuptuar që i gjithë procesi i një fëmije që lëviz nga shtëpia, shkon në shkollë, nga shkolla kthehet në shtëpi, quhet proces edukimi. Ai është gjithë kohën një qytetar i cili po formohet, që ai duhet kuptoj kush janë të mirët dhe kush janë problematikët, që ai duhet ketë masat të ndërtoj mekanizmat e mbrojtjes për vete, që duhet të sillet mirë kur është me bashkëmoshatarët e tij në mjetin lëvizës, por duhet edhe të përgjigjet nëse ka agresion me bashkëmoshatarët, se njëri mund të jetë i sëmurë, tjetri mund të jetë me një zhvillim më të hershëm, tjetri mund të jetë me një zhvillim më të vonë, tjetri mund të jetë me një temperament më agresiv, dhe të gjitha këto nuk mund t'i menaxhoj dot një shofer që drejton mjetin. Duhet jetë patjetër dhe një ndihmës që ta ndihmoj në menaxhimin dhe mundësisht fëmijët të mësojnë që kur ulen, si të vendosin rripjen e sigurisë, që nuk ndodh fare, dhe pastaj se si ai të zbresi dhe të realizoj procesin nga ikja e transportit ki shkolla. Është një diskutim që unë mendoj që ja vlen të bëhet një emision i veçantë për të parë modelet europiane, për të parë ndryshimet dhe për të thënë që jemi tani në këtë situatë, si do ta menaxhojmë këtë situatë pastaj, për hapjen e rrugës, për sigurinë gjatë rrugës dhe për gjithçka tjetër që mund të ndodhi, sepse mund të ndodhi në situatë pasigurie që të kthehen edhe në ngjarje tragjike. Çdo lloj sigurisë. Në Bashkimin Evropian, edhe transporti publik, veshja e drejtuesit mjetit është me uniformë.
siç janë stewardeshat nëpër avione, mendoni tani ato që janë transporti i fëmijëve që është lënë në mëshirë të fatit. Pra, kamerat për ato fenomene të cilët janë të frikshme dhe janë shqetësuese për çdo prind. E dyta, jo me xhamazi, nuk e pse të fshesh, duhet të jenë të hapura, duhet të jetë, po themi, një ngjyrë. Të gjithë furgonët duhet të jenë me një ngjyrë, që të dallohen, të ose të bardhë, shkruhet skola bas ose shkolla, pra të përcaktuar vendet e qëndrimit tyre në qytet, kamerat të cilët duhet edhe personi shoqërues që duhet të jetë më shumë në momentin që hapet dera, rrin aty deri në momentin që zbriti fëmia apo hypi fëmia. Pra që mos, sepse drejtuesi i mjetit është drejtuesi i mjetit dhe shoqëruesi i fëmijëve, flasim, mund të jetë punojës, i cili mund të jetë kompani private, ose mund të jetë kompani shtetërore. Këta janë probleme që i zgjidh marrëveshje që ka me por duhet të jenë të trajtuar dhe këta dhe të certifikuar për këtë shërbim. Se është shërbim i dedikuar jo vetëm transporti, por është transporti human për ciklin e fëmijëve që ende nuk janë të formuar dhe ata mësojnë atje edhe rregullat e qarkullimit, se gjatë rrugës kur ecën ai kupton që semafori, se nëse ky e kalon semafori me të kuqe dhe zysha në shkollë i thotë që shikoj se me të kuqe nuk kalohet semafori, atëherë ku shkoj edukimi? Çfarë bëm në praktik? Bëjmë tjetër gjë, në shkollë teori bëjmë tjetër gjë dhe dalim ndryshe, flasim, ndryshe bëjmë dhe këto krijojnë pastaj handikape të forta. Se çfarë ndodh? Ndodh që ke psikika e fëmijës janë disa informacione që vendosen në subkonsciencë. Dhe është shumë e vështirë pastaj që t'ja çrrënjosësh këtë gjë. Prandaj shpeshherë fëmijët janë advokuesit më të mirë dhe prandaj kur thuhet kur vendosim dhe të mësojmë rregullat e qarkullimit në lëvizje, jepen të tilla që fëmia bëhet një advokues që i thot prindit mos ec me dritë të kuqe, se ka mësuar mësuesja që është me dritë jeshile dhe ti duhet të qëndrosh. Dhe në këtë mënyrë bëhet një bashkëbisedim dhe një garanci në sigurimin e ecjes në të përditshmën tonë. Lexoja aty kur po nxirrin titrat që rreth 20.000 veta janë ndëshkuar nga policia për arsye të kalimeve të këqija etj. Pra një masë ndëshkimore për të rregulluar qarkullimin. Kjo tregon dhe është një alarm dhe thirrje shumë e madhe që gjithë kjo kategori njerëzish nuk kanë dije të plot për sigurinë e tyre dhe të qytetarëve, që detyrimisht është detyrë ligjore, humane, por edhe edukuese dhe prandaj kjo merr rëndësi kur themi fokusi jonë është siguria, se është siguria në jetë, siguria në mënyrën se si e menaxhojmë jetën tonë, siguria në mënyrën se si edukojmë që të jemi të sigurt dhe siguria se si ja japim atij që quhet protagonist apo profesionist për ta dhënë garancinë e plotë. Si jemi në fund të emisionit shkurt se do ta mbyllim, lidhur me a kanë shkollat psikolog, sociolog dhe a janë të nevojshëm për të pasur të tillë apo jo? Dhe ju trajtoni në klinik, vinë ka raste të cilët kërkojnë ndihmë edhe tek klinika siç janë dhe juja? Për nga sistemi i sigurisë dhe nga strukturat, sigurisht që është përmirësuar, pra ka psikolog, ka punonjës social, ka oficer sigurie. Dhe e rëndësishme është që në raport me ligjin, ne argumentuam shumë fakte në raport në mënyrën se si duhet funksionojnë institucionet dhe çfarë punonjësi duhet ketë në çdo institucion apo mënyrën se si transportohet. Një nga vështirësitë më të mëdha të shoqërisë tonë është besimi tek individi. Pra nëse u cilësuar që po rriten specifikat e shëndetit mendor, që thotë 1 në 3 individ, 1 në 6 individ ka një specifik shëndetit mendor, ne nuk mund të ecim dot me qasjen ti ndëshkojmë të gjithë individët, se bëjnë sjellje të natyrave të ndryshme, ti bërmë armiqësor dhe i bie që ne si shoqëri mos kemi asnjë individ që ofron shërbim. E rëndësishme është që të kemi një qasje besimi ndaj individit. Dhe nëse nuk, pra, të kemi besim ndaj psikologun, kemi besim ndaj punonjës social, ndaj oficerit të sigurisë, edhe pse e dim që të gjitha këto kanë vështirësitë e veta, që psikologu mund të ketë një lloj vështirësie të vetë shëndetit mendor. Mësuesi mund të ketë një specifik, pra, nëse ne nuk e shohim shoqërinë si të tërë, si reaguese dhe jo si ndëshkuese, do ta kemi ende të vështirë që në çdo emision do diskutojmë mbi vështirësinë me mundësinë që një shofer të ketë një specifik shëndet mendor dhe mund të rrezikojë fëmin dhe mund ta bëjmë problem dhe diskutim. Pra nëse ne orientohemi drejt çdo specifike që mund të sjellë shëndetin mendor, do ta kemi shumë të vështirë që ta qasim ndryshe sistemin e sigurisë në Shqipëri.
Shko, erdhëm në fund të emisionit, në fakt ne trajtuam disa probleme, për nga një incident, po e quajmë, apo një alert, për shkak të një prezence e cila në rrjetet sociale krijoi një lloj paniku, ne analizuam të gjitha mundësitë që ne çfarë mund të bëjmë për të mos ndodhur ngjarje të cilat janë të lidhura me çfarë? Me transportin e fëmijëve, kontrollin e transportit të fëmijëve, për mënyrën se si para fillimit të mësimit dhe mbas mbarimit të mësimit të kemi mundësi të ruajmë edhe perimetrin nëpërmjet punësve të policisë, qofshin dhe këto bashkiake. Pastion? Ja, nuk jam shkëputur akoma, do t'ju jap. Edhe në disa komuna dhe në disa bashki të Italisë, për shembull, ka pasur dhe nisma dhe iniciativa të cilët janë lidhur me atë projekt që quhet Nono Vigile, gjyqiroje, për të lidhur brezat ku ata janë punonjës, të cilët kompensohen me një financim, nga bashkia ul një numër të punonjësve të bashkisë dhe këta shërbejnë atje me një tabel dhe me një veshje shkruar bashkia Nono Vigile apo projekti që mund të jetë, shërben pikërisht për mos kalimin e automjetave, mos afrimin e personave në afërsi të shkollës, momenti kur ata hypin nëpër furgon, momenti i nisjes së furgonave, pra të gjitha këta janë element plus të cilët ndihmojnë, besoj, edhe hapësira dhe përshtatje që ka dhe që mund të ketë, qoftë dhe për ato zonjat që erdhën, që donin të pyesin dhe të komunikonin. Pra, të krijojmë sa më shumë edukim, masa parendaluese dhe patjetër sigurisht që ne mund të vetë. Po më falni, zoti Balla. Pastion, duke qenë se jemi në mbyllje të emisionit, më lejo të theksoj edhe diçka. Më pëlqeu ajo që tha prokurori avokati Karanja që problemi kryesor edhe në këtë aspekt qëndron tek putja e zinxhirit të fëmijë mësues të prind në shkollë, por më shumë se sa tek oficeri i policisë, oficeri i sigurisë në shkolla tashmë ndoshta duhet të përqendrohet më shumë vëmendja tek oficeri i sigurisë në internet, sepse duket sigur inteligjenca artificiale po informëson fëmirin, problemet, kërkimin në internet. Pra, nëse në aspektin fizik ka më shumë shanse që probabilitet pra që një ngjarje të zbardhet ose një abuzim apo një krim me fëmijët në problemi tek siguria digjitale është më e madhe, probabiliteti që ndodhet është më i madh që të zbulohet është më i vogël. Pra, duket ndoshta duhet të përqendrohemi më shumë aty për një manual udhëzimi, jo vetëm për fëmijët, por edhe për prindërit për t'i mbrojtur. Qoftë nga kërkimi në internet, nga bisedat, rrjetet sociale, lojrat, pra varësia nga interneti që sapo vjen dhe po bëhet më e madhe. Faleminderit që sollet në vëmendje këtë, sepse ju me drejt përmendet një pikë dhe një hall të dobët ku shpeshherë rrjetet sociale apo komunikimet në rrjetet sociale kanë shërbyer qoftë për t'i manipuluar ose për t'i kamufluar ato veprimet që ato bëjnë. Erdhëm në fund të emisionit, kam nderin të falenderoj Nora Male, faleminderit Nora Male që ishte sot në emision, faleminderit dhe për këshillat që dha, faleminderit Ervin Karanja, si gjithmonë i vyer dhe i vlefshëm, jo vetëm rolin e një prokurori, por dhe të analizës gjërë që bëni lidhur me elemente të sigurisë. Faleminderit. Ekselencë Qirici, faleminderit që ishit me këshillat dhe me ato çfarë ju shtruat sot këtu në këtë emision. Faleminderit Ylber Balla edhe për mbylljen që dhat për atë këshill. Faleminderit të nderuar teleshikues, erdhëm në fund të emisionit. Shikohemi të premten tjetër, takohemi të premten tjetër në emisionin Alo Policia Sigure në Fokus, si çdo të premte ora 20, gjithmonë në Fax News nga unë Fation Softa. Natën e mirë, faleminderit.